këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Brokoli është një perim i shishëm dhe me shumë kalori, shumë i përshtatshëm për dieta. Është i pikë dimëror dhe është më mirë të blihet kur ka kohën e tij, atëherë kur mund të gjendet edhe me çmime të ulët. Brokoli mendohet se ka qenë i njohur që në lashtësi dhe me kalimin e kohës është përhapur gjithnjë më shumë. Dhe prezenca e tij në tavolinë është shtuar falë vetive të shumta që ka. Brokoli është i pasur me kripra minerale, si kalcium, hekur, fosfor dhe potas, me vitamin C, B1 dhe B2, si dhe fibra ushqyese. Gjithashtu përmban një substancë, sulforafan, që jo vetëm parandalon rritjen e qelizave kancerogjene, por ndalon edhe procesin e ndarjes qelizore që rrjedhimisht çon në vdekje qelizore. Sulforafani mbron ndaj tumoreve në zor, mushkëri dhe gjoks. Brokoli është edhe antianemik dhe pastrues. Brokoli, ashtu si të gjitha perimet, lufton dehidratimin, sepse ndihmon organizmin që të dizintoksikohet dhe të eliminoj prodhimet kimike që janë të rrezikshme. Duke qënë se ngop dhe ka pak kalori, rekomandohet në dietat e dobësimit. Në fakt, brokoli është shumë i dobishëm në situatat e nervozizmit ekstrem dhe iritimit të tepërt, por ndërkohë, një studim i fundit thos se brokoli është një mjekim i shkëlqyer kundër sëmundjeve të mushkërisë, astmës dhe problemeve të frymëmarrjes në përgjithësi. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.